Gazetarit të News 24 në Lezhë, Elidon Ndreka, i është vendosur lëndë plasëse në portën e shtëpisë. Ngjarja ndodhi pas mesnatës në banesën private të gazetarit në fshatin Balldre. Nuk ka persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Gazetari lidh ngjarjen me detyrën që ushtron prej vitesh, pasi ai dhe familjarët nuk kanë konflikte. Prindët e mi janë në moshë, janë të dy pensionistë. Unë prej vitesh bëj profesionin e gazetarit, ushtroj profesionin e gazetarit dhe e vetmja indicje mund të jetë puna që bëj, shkak profesioni im. Por nuk di të them pasi ne jemi çdo ditë në terren, jemi çdo ditë duke bërë kronika. Nuk ditë të drejtoj gishtin. Trënditja ishte goxha e madhe. Vajza filloi të çanten mesnatë, pasi shpërthimi ishte goxha i rëndë. Ndreka shpreh besimin se policia do të zbardhë ngjarjen. Kam besim plot që do të zbardhen në bazë të provave që kanë gjetur, si në vend ngjarje, si dhe nga kamerat që ndodhen pranë banesës time, ku dhe janë sekuestruar tashmë pamjet filmike. Ndërkohë kanë nisur hetimet, por ende nuk është përcaktuar sasia dhe lloji i lëndës plasëse. Janë sekuestruar disa kamera sigurie që mund t'i shërbejnë grupit hetimor për identifikimin e autorit të ngjarjes.